Ministrat e mbrojtjes të vendeve anëtare të Europës Juglindore filluan sot një takim në Antalia të Turqisë, të përqendruar te terrorizmi dhe çështjet e sigurisë që lidhen me Ballkanin, deri para pak kohësh skenë konfliktesh të përgjakshme. Ballkani është një nga rajonet më të paqëndrueshme të planetit, tha përpara shtypit ministri turk i mbrojtjes Sabahattin Çakmakoğlu në hapje të takimit të përvitshëm. 10 vende, Shqipëria, Turqia, Greqia, Bullgaria, Maqedonia, Kroacia, Italia, Rumania, Sllovenia dhe Ukraina marrin pjesë me ministrat e tyre të mbrojtjes apo zëvendës ministra në takimin e Antalias, i 6-ti i këtij lloji që prej vitit 1996. Në këtë takim merr pjesë dhe një delegacion shqiptar i kryesuar nga ministri i mbrojtjes Z.Pandeli Majko. Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin pjesë gjithashtu në cilësinë e vëzhguesës. Ministri grek i mbrojtjes Janos Papantoniu figuronte mes pjesëmarrësve në këtë takim. Diskutimet gjatë takimit një ditor do të përqendrohen veçanërisht mbi terrorizmin, nën dritën e atentateve të 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndalimin e përhapjes së armëve të shkatërimit në masë dhe aktivitetet e forcës shumëkombëshe të paqes të Europës Juglindore e krijuar në vitin 1999.